Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj i ka kërkuar faktorit politik shqiptar në Malë të Zi që të lërë më njanë dallimet politike kur bëhet fjalë për çështjet e rëndësishme kombëtare. Kreu i shtetit shfrytëzoi vizitën në Malë të Zi, ku ndodhet për samitin e procesit të Bordeaux-Brionit, për të diskutuar me përfaqësuesit shqiptar atje rëndësinë e të qenurit bashkë sa herë që flitet për interesat e gjithë shqiptarëve. Për çështje mallore, për çështje të cilat kanë bënë me përfaqësimin ton kombëtar, ne duhet jemi bashkë. Pavarësisht ideologjive politike, partijake, të cilët na bëjnë të konkurrojmë me njëri tjetrin, konkurenca është e mirë, është e shëndetshme, por ne duhet jemi bashkë për çështjet që kanë të bëjnë me orientimin euroatlantik të shqiptarëve. Në këtë kuadër, ai këshilloi se është e rëndësishme të mos tolerohen veprimet antishqiptare. Kreu i shtetit u shpreh gjithashtu se asimilimi i shqiptarëve është një fenomen mjaft shqetësues, ndaj theksoi se për parandalimin e tij është i nevojshëm martimi një strategji afatgjatë, e cila do të duhet të ketë në fokus ruajtjen e identitetit kombëtar përmes arsimit, gjuhës dhe kulturës shqipe.